تودي سحائب فرحنا وسط الورى مطر البشائر صافيا متجددا واروي النفوس سعادة ومحبة كالفجر إن ضم السماء مغردا تودي سحائب فرحنا وسط الورى مطر البشائر صافيا متجددا واروي النفوس سعادة ومحبة كالفجر إن ضم السماء مغردا قولي لهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Falemdrimi takon Allahut, të madhëreshëm, salavatën i Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bi shoktë të tjerë, ato që pasojnë të mirë deri në ditën e gjykimit. Ne flasim disa fjalë me shpresë që Allahut na bën dobi, sepse na musliman që jetojmë në këtë periudhën e sotshme, ku nuk është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjallë, janë tamam musliman të jetima, dhe kemi nevoj pa tjetër me dit atë zanatin, apo diturin, apo gjendjen të cilën kanë qenë shok të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam pa Muhammedin alaihi wasallam, që kanë bëhë. Zdo herë kërë kanë pas Muhammedin alaihi wasallam gjallë, një mesele kanë shku të ajë sallallahu alaihi wasallam. Pas dekjes Muhammedit alaihi wasallam, a ka ardhë një autoritet si Muhammedi sallallahu alaihi wasallam te muslimant me u zgjidh problemet? Përgjigja është s'ka ndonjë person tillë. Prandaj janë problemet e muslimanëve sot. Problemet e muslimanëve sot se ata nuk kanë autoritet sikur çka ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, çai kanë ndihmu sahabët Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, radiyallahu anhum ajma'in. Edhe tjertë mrapa që kanë ardhë, i kanë ndihmu që e cilësi e transparentës, e ferlëkut, kanë qenë shumë ferë, me njëri tjetërin, cilësi e burris që kanë trashigu prej gjahiljetit, pas të Muhammedi s.a.s. vetëm ua ka plëtsu, si kur që ka thonë në hadith aleyhi s.a.s. Inna ma gjitu li u temmi me mekari al-akhlaq, kam ardhë me i plëtsu qështën e sieljes, ndër të edhe burnis. Kjo është ajo cilësi që duhet me pas besimtar në kohën e sodit, ta zhvillojmë na, ta kultivojmë na, që Allahu ta ndihmon neve që mu marrë në shmez veti. Për ndryshe, nëse nuk është kjo, nuk ka mundësi me pas këtë suksesit, qelës suksesit muslimat. Besimin edhe nëse e kanë të pastërt, edhe nëse meselet i kalzojnë pastërt, edhe nëse hadithet e sahiha i kanë të vërtejta këtë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë për ma ato haditha sahiha du të mu argumentu dikush, du të me pas autoritet dikush mi të regu ato fjallë të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam që me ndiku të njerëzit. Thamë në kohën e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë. Andaj ku ka ardhë puna e dëgjallit dhe fitneve dhe problemeve që i ka kalzu, ka thonë me konë që i del në kohën teme, e në e këfikum, unë ju mjaftoj për dëgjallit. Edhe i ka sugjeru dhe i ka këshilu kur të vjen dëgjallit dhe problemet e muslimanve, si mi zgjedhë. Qysh është bërë khalif i muslimanve në Umar ibn Khattabi? Këto është kodi suksesit. Khalife, dini që ka khalife unë bërë? Kretari muslimanëve, sikur në aspektin demografik, Obama qka është në Amerikësët, në mëndon për fori për shteti, qka u dheheqin në botën, khalifja ku në të vakt. Omer ibn Khattabi, unë bo khalife në nënkërcnim me vrasje nga ona e Abu Bekrit. A ka pas shëk më ngush me zveti, s'ka pas. Pse zbataj? Se a kun kodin e suksesit e ka pas që nuk e duen e mirlëkun. Në mëndon në islam, sa ma shumë që ti nuk e do e mirlëkun, sa ma i mirje. Sa ma shumë që të nuk e do postin, edhe nuk argumentosh me një farhile të shejtanit që argumentohen disa njerëzi në kohën e sodit ma ata se Jusufi a.s. e ka lip e mirlokun dhe udhëtsina dhe une e lipi, jo, se këtë e në rrena. Se Jusufi sallallahu a.s. ka jetu në mesin e shkijeve, të faraon një konë, dhe Allahu Gjellar e ka bo faktor në mesin e tyre që pasaj dhe të uhidi Allahu të bot faktor të njerëzit. E Omar ibn Khattabi në kërcnim,
të shpatjes, të vratë, të vrasjes, dhe mëhonë që nuk lejohet në islam të me leju vretën mu vrahe, e ka pranu e mirë lëkum. Pra ndaj Omrën e Khattabi, pas ka qenë, aj që i ka qenë, me cdo fjarë që i ka thonë, me cdo vendim që i ka vendosë të muslimantë, pas ka pasë ndikim dhe autoritet se ka dashë atë punë. E muslimantë e sotit, shkret, e të mjerum, në njën e mos autoritetit, në njën e kësë gjendjes që janë muslimantë, sot, të ndikon prej asaj që ka përmeni i dërgumi jonë sallallahu alaihi wasallam se umeti jem do t'i pasojnë krishterë të jehudit në hap pas hapi hatta le u dekhalu gjuhre dubbin le dekhaltumu edhe nëse futën në birën e hardhucës do të futën muslimat të ti e në këto birat të hardhucës të muslimat vasht ajo dëshira e flakë për autoritete, për name, për emirlëke, për udhëhetsi e kështë më rath kjo atë defekt, largëni për zemër rata kjo atë defekt i madhë, shumë të muslimat nëse dëshirojmë sukses të muslimat duhet pak këthejmë diqka prej atmosferi që ka qenë transparentës e ferë në mesin e muslimanve. Në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam vazhdi. Islami nuk kohën e nivel shumë të fort, shumë të nartë, në fuqi. Apo ko pas kohë kanë hukë muslimanë t'i kanë fitu shkijet edhe kështu më rath. Në fond tjetës, Muhammedi sallallahu alajhi wasallam ka sakrifiku pasurin, devet, delet, vend, tokat, edhe kështu më rath, vetëm e vetëm që ti përfitojnë zemrat e disa prej jo besimtarve të banë musliman. Edhe në kore e mushrikve ka pas agalar. Edhe ato që ti përfitojnë që ato e në faktor, pas e tjerë të futë në islam, ndëgjojnë për e fjallet Allahu Gjellera që da vetit hecë për para. Anon tjetër disa prej sahabive kanë me të shpatët me gjak, akume i kanë pas me gjak të mushrikve, kanë thonë, Muhammed isa mjep atyre. Dhe ju ka thonë toka. Ndër të ka qenë, Akra ibn Jabes edhe tjertë, të cilët kanë qenë vrasht, bele njëni prej të ka orë profitja kanë gjitë Muhammedi s.a.s. Vija ka bo këto, a konë të forë, a konë atini mi mari la, bërëm prej pasurisë Allahot muë, o Muhammed s.a.s. Të vrasht kanë qenë, të beduin, të nëmat. Në kone e Bubekrit, kjo politik ka vazhdu të Bubekrit dhe të sahabët. Në kone e Bubekrit, ka vazhdu kjo. Në kone e Omrën e Khattabit, apo ka funi i kohë së e Bubekrit. Amr ibn al-Khattabi ka qenë vezir i Ebu Bekrit. Kur ndodhon se akoma vazhdojnë njerëzit duke i marrë të tokat muslimanve, a musliman kanë nevojë me të marrë, mi punu ato toka dhe se bitë muslimanve janë duke hek, atë Amr ibn al-Khattabi i thot, ndalu Ebu Bekr, ndalu nga kjo politikë mo, nga kjo strategji, mos ju epë mo tokë. A thot, pejgamberi s'mi ka dhonë, dhe vazhdojnë, mi dhonë, ndalu. Po si mi abon, i ka thirë njerëz në gjami, në publik, Omar ibn al-Khattabi. I ka thirë njerëzit, është këshillu me njerëzit, dhe i ka lajmëru njerëzit. Dhe u ka thonë, o filan i biri filanit, o filan biri filanit. Ato e galartë mëdhe që kanë qenë atë kohë. Në kohën kur ishte Muhammedi sallallahu e sellem, islami ishte i doptë. Pra ndaj Muhammedi sallallahu e sellem, o përfiton të zemrën juve, me këto toka, me këto pasuri që jo jepte. Pasaj Ebu Bekri ka vazhdu me këta, ka ardhë kohët ju ndalet kjo juve të jipër ato toka dhe ato vend, ato pasuri të jipët fukarave të muslimanve, jo juve, se s'ju takojnë këto juve. Edhe bindë njërëzë, s'kon që ka pojnë. Nga se edin fuqin e Omrën e Khattabit, fuqin në fjale, fuqin burnie dhe në qëndrese, edhe në mendime që i ka pas, edhe i bindë njërëzë me këta dhe, marron kjo mesele. Qëka i thë të Ebu Bekri? Omerit, i thot, Omer, atë ku më thonë se unë jam më i doptë se te në këtë qështje, në qështje në vëdhësis. Omer, atë ku më thonë se unë jam më i doptë, jo se ka qenë më i doptë. Mirë po, kjo ka qenë transparenca e sahabive të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ato e konë shumë ferë me zveti, nuk kanë lonë me tinzia. Tinzia, sot është në trend të njërës, për fatë kështë, duke me shranjohës. Ska tinzia, në ftyrë, me thonë njërës e sinet. Në ftyrë, normal, jo me të shame, jo me ofendime. Ama me realitete, me fjallë, do mi a thonë njëri e të fëtirë. Kur të vjenë kër kodë, kër qëllës i suksesit të muslimantë, hecë puna parë. Ama tëre muslimantë ndodhë në gjarje, sa që disa njërës i hinë për vore, vdesin. E disa, qëka si ndodhë? E në gjarjet ndryshme, i fëtirajet ndryshme, loj sendesh, loj shantajë shbanë, diri se i morë në vese një gjarë që ka mundësimi të thonë fjallë dikush. Si vallahi në kohën e Omrën e Khattabit, në kohën e sahabive, një grua muslimane me thjesht e ka ndarë Omrën e Khattabin rrugës e ka bërë azil. Në kohën e Omrën e Khattabit, gruaja rrugës është nal. Khawla, për të cilin ka zbrit sura Allah, ka të semi Allahu.
sigurën ka të semi Allah, Allah ka zbrit për qëtë gruhe. Allah ka ndagjue, ka thonë njën i bërë muslimanve që ishi i bërtet të emirët besimtarë, rrugës, ka thonë lene se Allah e ka ndagjue fjallën e asaj. Amr ibn al-Khattabi ka thonë lene se Allah ka ndagjue fjallën e asaj. A mos të ndagjue une fjallën e asaj që Allah i paska, e paska dëgjua ta dhe prej shtatë këqive, paska pru ajet se Allah e ndagjue ankesën e asaj për burin e vetë, unë mos të ndagjue, e ka ndagjue. Dhe si ka mundësina mu morë është musliman pa ndagjue tjetërin. Dhe Ali ibn Abi Talib ka thonë, dhe kjo është defekti më i madh i muslimanëve sot që e kanë, nuk i lejohet kadijut, pra nuk i lejohet edhe muslimanit të thjesht i cili merr gjykimin në kokën e vet, për një vëllah musliman dhe për disa prej palëve të muslimanëve, nuk lejohet kurrëherë muslimani kadij me gjykuar me një meselë prej meselëve, nëse nuk i ndëgjon të dipalt. Po nëse nuk është fair, nëse nuk është transparent, nëse nuk i ndëgjon tamam si duhet me gjitha argumentet, madje transmeton Ibn Kaimi, përmendim Ibn Kaimi një ngjarje për një kadi të madh të muslimanëve, që kemi përmendur atë ngjarje, se ka qenë i njohur simbol ndrejtësinë e vet ai kadi i muslimanëve, është pa i vdekur pastaj. Dhe i është kalb veshi, dhe ka e kanë pyetur atë person pse është kalb veshi ti? Çka është puna jote? Ti je kon kadi i njohur. Simbol ndrejtësi e kanë, thotë vetëm e vetëm se një herë gjatë jetës një person që e kom njoft. Para ti që se kom njoft, e kom dhon shansën me fol pak ma shumë se tjetre e kom dëgjue, vetëm e vetëm për ta ishtë kalë veshi. E që ka thuj për ato njërët të cilat, gjikojnë gabim. E që ka thuj për neve që i marim qëndrimet tona për dika për njërzve dha, kur njëherë nuk i ndëgjën njërzit, as kur njëherë nuk i pisim njërzit për shumë prej meseleve tjetës, për diqme. Ka se islami nuk ka po vetëm agjerim edhe namaz edhe kështu më radhë, për islami ka na shumë më i gjanë edhe shumë më i madhë. Edhe problemet e muslimanëve shumë më të mëdhoja, madje edhe smundjet, kancereve, e infarktave, edhe kështu më radhë që i marin muslimant. Këtë janë punë psiqike të tinzijave që i ruin njerëzit që duhet në konë transparent me shku mja kaj dertin dikujna për njerëz, mja të regu ku është problemi muslimanit. Nga sa jo energji që shtresohet të prej në lejfit, ajo del dikon shnet, pa tjetër, të musliman. Pra edhe musliman pas kanë qenë ma të shëndosh, ma të menqur, ma të drejt, ma të civilizum, ma të kulturum, jo pse janë tonë të to, jo pse janë paras tonë ato, të muslimanve, po në realitet ato qëtë e në kanë. Një gru muslimane sot, të shqiptarë të pari, mu martu 4 herë, 5 herë, me burat ndryshu, mu gjahide ka qenë, sahabesh, qëka i thunë të në shqiptarët? Asa që si në lopinë? Qëka i thunë të në shqiptarët? Të sahabit e Muhammedi sosëm të sëkonë, sëkonë e Muhammed, kanë qenë njërë të civilizumë ato. Omar ibn al-Khattabi ka pas 2 zara, 2 pjesë teshave. O që gruja muslimane, prej pas merdës në gjami, o Omar, qëka është puna e zarit dytë? O Omar, qëka është puna e zarit dytë? E thirë Omar ibn al-Khattabi, nuk thotë Omar ibn al-Khattabi, si kini mundësi, mi i thonë një khalifa, si kini mundësi, si kini mundësi, s'ka këto, si kini mundësi, dhe inferioriteteve të muslimanve shpesherë që i ndëgjojmë dhe shtave prija gjallarëve dhe për disa njerëzve me autoritet pak më të naltë të kështu më radhë. Leti si ki mundësi, ti a e Omar ibn al-Khattab, ti a e udhëhec, ti a e hoqë, a e mentor, dushme për argumentin e falë. Thotë, o Birjem, Abdullah, që, ngritu, falë në hutbe, para krejtë. A, usës problemi. Problemet janë sos të musliman para krejtë. Problemet janë sos të musliman para krejtë. Këtë tërbijeve ka dhënë kushë o lazni. A ka pasë ndë një burë ndë një hersa që të më thonë shumë prej Arabëve vlaznia në bomë musliman përshak autoritetit që ka pasë për Ameri sallallahu alaihi sallam para sahabive. Të autoritetit matë që ka pasë para sahabive, një argumentu disa prej mushrikëve, prej islamin e vetë, thotë s'kena po në njërë që jetojnë ma shumë se Muhammedi sasëm që jetojnë sahabit e vetë. Mirë po, kur vjen puna e nderit të Muhammedi sallallahu alaihi sallam, Muhammedi sallallahu alaihi kërkon arsye dhe kërkon leje prej sahabive të vetë për me vrahe, kanë Ubej ibn Selulin. Ka mujtë me dhonë një shara të vogël, o sahabi, sa se qatë punë, sa se më abeti, meni si, e kiso se të më abet. Por kështu i ka mësu pe Ameri s.a.s. me zhduk një fakun, me zhduk t'inzijen, me zhduk më abetet më smine, edhe arsye të mi posë qakë të kejtë. Ande nëse flasin njerëzit në kohën e sot që me në kohën e demokracisë për lirinë e mendimit, vallahi, lezojmë prej sirës sahabive të Muhammedis për lirinë e mendimit. Lezojnë të ato njerëzit për lirinë e mendimit njerët thjesht. Sot mi fol kretarit parlamentit dikush diqka, apo kretarit shtetit dikush diqka në publik. Mi a thonë një fjalë të tila, kuptën e kështë më radhë. Në të kohë i kanë thonë. Pa problem i kanë thonë. Kanë qenë transparent, kanë qenë fair. Kjo ka qenë qenë që i suksisë të muslimant, po adhe të tjertë. Andaj, kërë përmenë për Amerës në kontekst, romakt, pra evropian të sodit, po adhe Amerikanë të hinë. Në këta, k
kur ka përmend, kur ka përmend shenjat e kiametit ka thonë yuhibbuna al-adla, e përmend punën e përparimit që e kanë ata ose e dëshirojnë, e synojnë drejtësinë. Një umet që e synon drejtësinë dhe transparencën ka mundësi me vritë deri dikun në hajër. Sepse sunneti i Allahut në tokë, ligji i Allahut në tokë është për me përparu një umet me kon i drejtë. S'ka lidhje ashtë jo besimtar ku diçka është. Nuk ka lidhje këtu. Besimin e ka për vetë. Ama musliman, en menhegj, en hak, en sunnet, en me mjekër, e kuj diqka, e me turban, mund është me konkret, ama nëse je i shtremt, nëse nuk i në dëgjon të dipalt, nëse nuk gjikon drejt, nëse nuk hin lëkurën e njëriut, nëse nuk mishërosh me problemet e musliman e vetë, problem është. Amar ibn Khattabi ka ndëgju një ditë për ditë vazni, si kur që ka pas zakonaj me hecë, nuk ka gjikuaj pa pa hecë. A i ka pas sebepet maksimum, maksimum se betë për me pas informata për musliman, pas taj ka gjikue, që për me zith problemin. Pra, është marrë në vazhdimësime, se bepi nuk është marrë me pasojet, sot mire njëzë me pasojet. Amar ibn Khattabi duke ndëgju një musliman që e ledzën të namaz të natës, ja ju e një insan, ma gharrë ke bi rabbi ke kerim, o ti njëri, qëfar të mashtroj ty e prej zotit tanë, fillu me qajtë Amar ibn Khattabi, ledzu si për sëtë. Nuk ka pas në tavan të marrë në atë kohë gjithë kanë pas njerëz janë dëgju se çfarë lexojmë rënda këtu me radh kanë dëgju Umar ibn Khattabi është nalë është knas tu e përsërit lexuesi na maznata ku duke lexu këta ja jo insan o ti njeri Allah jore i trajtohet njeri o ti njeri jo muslimanit apo jo muslimanit krejt njerëz ma garrak bi rabbik al karim se kjo është defekti kryesor mashtrimi që bën ato perde që na i qesin neve njerëzit kamuflazhet që na i qesin fytyra të rrënjshme që na i qesin dunjas apo njerëzit apo ngjarjet këtu me radh çato janë sebepi kryesor Ma e garrak? Qëka të mashtroj? Tefsiri i Amr ibn Khattabit vjen, thë, el gjehlu. Ignorancë, filloj me qajtë Amr ibn Khattabit. Qante, dëneste, nga kjajat. Apo tjetërin duke ndëgjuhe, duke lezuhe surat të torë. O kitabi mos torë, e kështu më ratë disa ajete të Allahu Gjellarë të surës me kije, Amr ibn Khattabit shtrije në shtratë një mëjtë, duke din muslimam se garrë shtratë. Duke hetë në përrukë të muslimanve. I ka ba sebepet në maksimum, për këta dhe kam pas sukses muslimat. Kër i kanë qënë mërë në Khattabit në prej Azerbejgjani, një ambëlsir që konë shumë e dalume në të ko, që aj emir i muslimanve në Azerbejgjani, kër i ka shiua, ta ka thonë, bëni një paket, hipni në deve, që e në emiril më in, mërë në Khattabit, se e meritonë mërë në Khattabit me shiua ta, kër i shiua mërë në Khattabit, thot, a hajnë këtë musliman këtë haje? Thot, jo, musliman bile nuk mëjnë me shiua gjithë musliman ta. Kër këthejet Muadhi bin Jabal, radhiyallahu anhu, shoki për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili ka qenë shumë i emocionum, shumë i lidhur me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ka dashur shumë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, Muadhi bin Jabal, kër këthejet prej Jemenit, ndërsa ka përcjell Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe kur është nda me, është përshëndet me Muhammedin alaihi wasallam, është nda me emocione, se ka ditë se ndoshta s'mund të takoj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kër këthejet emocionet janë shumë më të mëdha. Ebu Bekri ka jetuar, Omeri ka jetuar me musliman së bashku, e kanë falë gjenazën së bashku. Mi po kur këthejet kisë, nuk e shemë Muhammedin s.a.s. Asi i ka shku në rëmend se ka me pas në një khalife. Asi i ka shku në rëmend pe dëshuris madhe se Muhammedin s.a.s. në qasë shumë u ka dhanë sahabeve që atë e ndasht. Edhe për me dasht njerëzë, për buboli deri njerëzë, nuk mund është mjo imponu njerëzë. Po u ka dhanë s.a.s. Ju ka dhanë, ku të thëmë ju ka dhanë, jo pasuri. Ju ka dhanë ullëzim, ju ka dhanë drejtësi, ju ka dhanë mësim. Ju ka thonë urtësi, hikmet, rahmet, mëshirë, afrim, pajtim, edhe kështu më radhë. Këto sjeneve ka thonë sallallahu alaihi wasallam. Ata e kanë ndohë shumë, se kanë paramendu jetën për ata. Këthejet Muadhi bin Jabal nuk e plogarien e kohës që ka qenë si njëri autorizumi i shtetit islam nga Muhammed e Sam, nuk e jep të Ebu Bekri. Amr ibn Khattabi, si kur që i dhjetë transparent, që kanë folë me Ebu Bekri, duhet me ndonë një logarin. Ani pse ka emocion? Ebu Bekri t'i dhimët, se në qatë gjeni kanë qenë muslimant. Atëherë, nuk ndalet të Omer ibn Khattabi, shkon ka shilohet me Muadhi bin Jabal si vla musliman, jo si në punësë. Po ti nuk je khalife, nuk kam që me dhënë t'i logari. Taman, po, ti më ki vla musliman mua. Ti më ki vla musliman mua, po. E kur jemi në vla musliman, do të me të këshilu, vla musliman është për të këshilu e. Nuk o për të rëshim. Vla musliman është për të këshilu e, nuk o për të këshirë seri. Për të këshirë gabimin, për me të pasë që kime bënë të ardhëmën. Për ndryshë nëse ti vëllohë musliman, nuk e këshëllohë vëllohën të në musliman, nuk i atërë heqë vërrejtjen, e ti e pjesë nga bimë, sigur të ta. E ti e pjesë nga bimë. Dhe nëse nuk e këshëllohën sot,
Mas nëse 700 këshilla nuk bëjnë dobi. Sot, nuk u këshillu njëni prej njerëzve. Apo? Mas nëse 700 këshilla tjera nuk u bëjnë dobi se koja këshilla s'ka përfunduar. Edhe këshilla e ka një kohë. Këshilla mo nuk ndikon mas një kohë. Amr ibn Khattabi i ndalë sinet para kohës. Edhe pse i emocionuam, edhe pse nga dashuria e madhe për pejgamberin sa nuk e jep llogarinë, atëherë Muadh ibn Jebeli gjatë natës flen, nëse muslimanë të drejtë ato që nuk rrejnë kur njerë dhe që e kanë me drejtësi edhe nuk e kanë prej aso që i kanë vjedhë dhe kanë trathu të muslimanë, e kundër ta, ato për dashurisë dhe pejgamberin sa nuk kanë pas ta, aja që në andër vetën të fundosur me një liqen. Vjen Amr ibn Khattabi e nxjerr prej liqenit. Në andër. Vjen Amr ibn Khattabi e nxjerr prej liqenit. Dhe i kujtohet këshilla Amr ibn Khattabit. Do të thonë dorën që jas gjat, është ajo këshilla Amr ibn Khattabit. Ato mendimet që i duhet mi dhon muslimanit të tjetrit. Mendimin kur jep te vllai jot musliman. Ka thënë Amr ibn Khattabi janë sikur litar. Një litar i dop. Po 2, po më fort, po 3, po 4, po 5, po 6, s'ka mundësi mi shput kur gjat. Ato i ngrenë edhe kodrat edhe vagonat edhe çka mos. Nëse ka mendime të vërteta, të forta. Prandaj shura me shferja, këshillimi të sahabët e pejgamberit se ki sistemi ka shumë i madh. Por mendoj çfarë mençori e ka pas Amr ibn Khattabi vllazni. Në atë kohë s'ka pas statistika, institute, kompjutera e kujt diçka. Ama statistika kon këtu. Amr ibn Khattabi vllazni nuk i ka shpërndar sahabit e mëdhej të Bedrit në për qytete, në për vende. Në për metropolat muslimane. Pse? Nëse ato janë sinqert, xhamati janë sinqert gjithë? Jo. Do të formohen personalitete njerëzi të cilët kanë bërë fitnë dhe bërë përqarje muslimanë. Prandaj njerëzit më të menqëri ka më të Medine, ajo ka qenë qendra e mendjes e muslimanëve, prej atje mendimet e muslimanëve në shpërndare. Dhe më një mendë për fund, dhe të përmendit të shkërtujmë se e zani, në mëllon, dalimi me sahavëve, me zveti dhe suksesin që i kanë pas, edhe ne dhe muslimanëve sot, është se me xhamatlis edhe hoxhës, dalimi janë shumë i madhë vllazni. Zvoglini këtë dalim. Hoxhëllar së mboj kita, po. Ama, nëse hoxha është 90% hoxhë, ti nuk banë në konë gjemat lidhët për qenë, ne ilë. Po ti dush mi afru 45, 55, 65, kështu më ratë, që ku të bëndë një gabim hoxha, mi thonë, hoxha, falë, këto ma, së gabove, po, gabim teknik, inshallah jo me qëllim. Dalimi edhe njëtë është kjo, shkon të automekaniku, smerë vesh kur gjo prej asajti, po, ti zdi as ullja, as botara, as karaseria, as kur gjo zdi, ti drunjë, zdi kur gjo eqë. Haj, më të mashtu shumë letë. Mes politikanit edhe popullit, mes ati dhe këti, mes trektarit që shetë patligjana dhe tismera që kur gjonë patligjana, edhe kështu më ratë, dalimja shumë i madhë njëtë. Pra ndaj janë këto malverzime, kjo pazari madhë, sot mashtrime të mëdhoja, kështu më ratë, ku njerës mashtrojnë me fjallë vetëm, si herbazë ndryshëm, falë gjordë ndryshëm këndalë, mari, mushi gjepat e veta, palatët e veta ndryshin, me rrenët e veta sot. Dhe sot e sahabit e pejgamberit sasëm, edhe në burni ata, madi edhe dalimi mes burave dhe grave ka qenë shumë i vogël. Sot dalimja shumë i madhë. Dalimi mes burrave dhe grave ka qenë shumë i vogël. Po dalimi mes klasave të ndryshme, të njerëzve ka qenë shumë i vogël, shumë i rast, prandaj ato e kanë pa gabim mirë, i kanë thonë Omer, nalo, çto nalo. O Babakar nalo çto. O Osman nalo çto. O Ali nalo çto. Edhe nalo të njerëzve. E sot, mundesh me fol tan ditën pas ngon kurrësh. O sallallahu alaihi wa sallam nabina Muhammad wa akhir du'a anani alhamdulillah rabbil alamin.